u liri, po vjen me një mbi prodhim, i cili për shkak të mira pemve që mbillen çdo vit, e që hyjnë prodhim po kaq shumë, kaq mira, çdo vit do të jetë prodhimi normal i çdo viti. Kodrat e zadrimës, si për në veri, pastaj poshtë, kavaja në çdo cep, për të vazhduar deri në rrogozhin, më tutje belçi, me gjithçka ka, pastaj peqini, dhe të dyja anët e luginës, pastaj kodrat e lushnjës, nga thanasaj në zham, në dushk, në balagat, në hyzjokaj, poshtë në fush, nga qerma, divjaka, grabjani, fjersemani, gradishta, spolata, e nga fjershegani, deri në imsht, ardenica, deri në bitaj, berati i gjithi, fjeri i gjithi, malakastra e gjitha, vlora gjithashtu, i gjithë bregu, nga vlora e deri poshtë, është plot e përplot me ulli. Po t'i shohësh pemët, i ngatron me vreshtat. Po t'a shohësh ullirin, i ngatron me rrushë. Aq shumë prodhim ka. Çdo e bëjmë gjithë të ulli. Ku do të çojmë? Ky është halli më i madh që po konsumohet me zbujve. Dhe është një hall që riciklohet e riciklohet. Gjithë bota ka problem prodhimin, ne kemi problem shitjen. Duhet një zgjidhje. Nëse do ta bëjmë vaj, si do ta bëjmë vaj? Si do ta shesim atë vaj? Duhet certifikuar cilësia e tij apo jo? Dhe a duhet që të merremi me këtë gjë dhe ta bëjmë tani? Ndërkohë, në krahun tjetër, problemi më i madh për gjithë këta njerëz që merren me këtë kulturë, merren me këto pemë, në të gjitha ato rajone që ju thash, është sistemi fiskal. Sistemi fiskal që ne kemi sot, sistemi i tatimit mbi vlerën e shtuar që ne kemi sot, e ka dërmuar brinj grumbullimin edhe për punimin. Ajo TFSH-ja në skemën 0-20 e ka bërë copash për punimin e drejtë të ndershëm formal që synon edhe standardin edhe cilësin. Dhe kjo është një çështje që duhet diskutuar tani, në momentin që vjen paketa fiskale e që natyrisht vjen edhe buxheti i ri. Njëherë të vetmet mendojmë pikërisht për këtë gjë. Dëmin që i ka sjellë kjo skemë bujqësisë e blegtorisë nga 2019-a e këtij, për t'i dhënë një zgjidhje përfundimtare gjithë tyre bujqve, e mbi të gjitha, sektorit ton për punimit bujqësor e blegtoral që është në pik të hallit, qoftë në raport me ligjin, sepse është informal, në më shumë se 50% ti, qoftë edhe me ekonominë e këtij sektori, që humb para, po të grumbulloj brenda vendit. Së dyti, gruri për herë të parë po merr vëmendje këtë vit, por po merr vëmendje së prapësi. Dëshira e mirë për ta stimuluar prodhimin e grurit në vend po has në një burokraci që është e tepërt dhe që po realizon një ndryshim epokal në këtë vend. Bujkun nga prodhues në fusha po e kthen në prodhues letrash në përzyra. Po e vëzhgoj ditë për ditë procesin tani të skrutinimit të përmbushjes së kushteve të vendosura në zyrat e AZHB-s edhe drejtorive të bujqësisë. Poshtë. A e kuptoni që bujqësia është vendosur tek tokat me qira? Shumica dërmuese e prodhimit bujqësor po na vjen nga tokat me qira. A e kuptoni që qira dhënësi që ju e kërkoni këtu? Që të firmos këtu, që të paraqis certifikat pronësie këtu, që të paraqit hartë kadastrale këtu, që të paraqiset vetë me kartën identiteti ju nuk është, është në emigrim. Dhe kjo çështje duhet zgjidhur. Për ndryshe, e gjithë politika mbështetëse për grurin do të kufizohet vetëm në tokat në pronësi të bujqve që janë këtu dhe do të zhvendoset nga tokat me qira. U bën muaj që e them këtë gjë. Thoni e ka Erjoni i natin me atë dhe me këtë e kështu me radhë, ndërkohë që Erjoni po ju thot ato që thon bujqit atje mata. Duhet bëhet tani. Ashtu siç nafta duhet shkoj deri në fund tani. Dua ta theksoj edhe një herë që procesi po shkon përpara, po shkon drejtimin e dur, por në lushnjë janë dhe 1630 familje bujqësore që ende nuk e kanë marrë naftën, ndërkohë që në Divjak sot që flasim janë dhe 1079 familje bujqësore që bëjnë gjithsej 2700. Hiq 100 karta të shtetur prodhimin më të madh bujqësor të vendit. Duhet jepet tani, sepse tani toka plugohet. Duhen hequr tani burokracia e dokumentave se njerëzit duhet jenë me plugun në përfusha. E treta që kam, pa diskutim që është e mirë pritur çdo rritje pagash, e lançuar edhe nga qeveria javën që shkoi. Por unë vazhdoj të insistoj kë ajo pjesa e një kategorie punëtorësh
që janë në rrezik gjithë ditën e ditës, tek zjarr fiksi. Unë besoj që qeveria duhet ta kuptojë një herë mirë se zjarr fiksit nuk janë administratë. Zjarr fiksit nuk punojnë në zyra. Zjarr fiksit po shkojnë dhe në zyra kur bie zjarr. Po nuk janë punojnës administrate që të trajtohen njësoj si çdo punojnës tjetër administrate me atë 6 apo 7% e zakonshëm. Zjarr fiksit meritojnë një rritje page në përputhje me rrezikun e të mërshëm të punës që bëjnë. Dhe thënë këtë, pa tjetër që mund të ishin në një nivel me punojnësit dhe policisë shtetit. Madje mund të kishin edhe i status më të lartë, jo se janë më pak, po sepse puna e tyre është akoma dhe më e rrezikshme. Në përballje me fatkeqësi natyrore. Dhe tani është koha që këto kategori të trajtohen komplet ndryshe. Tani është koha që këto kategori të marrin atë që meritojnë në raport me punën e rëndë që bëjnë. Ta marrin drejt me ligj dhe ndesh. Faleminderit.